Qka kishe ba, nese nuk kishe pa. Ose të kisha qumë ba, një e kisha shu, i kisha thonë, erdhëm deti. Për me artikulu. Me shka ma likiti tu? Të dashur miq, jam këtu moment me korapin. Jena këtu, e kam qujt këtë storjet momentit, sepse njështë momental pisha. Korap, për shëndetje. Për shëndetje dhe për ty, kushtrem krasi shumë e veçanë që po takoj. Faleminderit, korap, ty për shumit e televizioni që me emisionin të anë, që shështë të shku puna? Me emisionin Laf Pazarke, mirë është duke shku. Laf Pazarke, Laf Pazarke, mua bet me shikues. Poj, të vathasht ta bajda pazarin, e ha për fare mama që tanë se vëllohi gom. Korap, unë e kam sot, që shështë të shku emisioni? Emisioni është duke shkuar shumë mirë, me audiencë të larë, si zërë tjetër me temat të ndryshme që i ndërlidim. Po, të sa mirë këj foljën e zdi me folk me gramatik të i bendi qa, korab. Tema jeme sotit është, nuk e den ashte, po në potregoj, tema jone sotit është kja. Qka kishe ba nëse nuk kishe pa? Qka kisha bo nëse nuk kisha pa? Po? Nuk e din, besoj që isha gjinë në një farë forme, në një mënyrë për t'i daluar njerëzit ose dikën tjetër, sepse është e vështirë pa pa. Është e vështirë pa pa, po qka kishe ba, nëse s'kishe pa? Nëse nuk kisha pa, po mendoj që kisha dorë, kisha shëtit, e kisha marrë dikën që me mdimu, me masistu. Problem, se pa pa problemës. Shush, kisha shëtit, pa! Po problem... Unë të kisha që deri të dhoma tjetër, të kisha thonë erdhëm pre lezë. E vështim shumë, shumë e vështim. Ose të kisha që mba një, e kisha shu, e kisha thonë erdhëm deti. Si improvizim. Ti s'kishe pa, unë e po tamë shka kishe ba, nëse s'kishe pa. Nuk e di qëfar kisha bërë, kushtem nuk besaj. A dhe më të ka u dhënë që kisha ba, nëse s'kisha pa? Nëse s'kisha pa, unë e kisha ba, isha mundu me pa, edhe nëse s'kisha mujt me pa, kisha marrë Shkopin edhe kisha ik kudo që kisha ra. Sepse nuk kisha pa. Êshtë e pa mundur, si me ik ashtu pa pa, edhe me ik problem është kërëse. Po kisha ra, thash, ata është palin zoti e tipu kisha ra, sepse s'kisha pa. Korab, ti me emisionin tanë je shumë fani. O, a i dhe mirë se Leon, je shumë fani. Falemdiri shumë. Me emisionin, se a i këtu hangër, tani ta shumë hani. Po. Korab, ti me emisionin tanë je shumë fani. Laf pas darke. Po, laf pas darke. Po, që kishe bote na laf para darke? Laf para darke? Ajna të po lafe? Po, që ka me bisedu para darke? A je i martum, korab? Jo, ende besvar. Sa vjeqar je? Ta është për momentin 32 vjeqar. Këshire, këshire, gëshka për të thëmë. Mira dhja i ka dhe qika, e valoj, a e kishe marë që këne mira dhjes? Me leshen? Nuk e di, nëse është e mirë, po. Me leshja e mirë, është e gatë, me leshja i ka flëk të bardha, këtë vizlim, i ka shti që taj me një valë, është ma me leshe, ma. Nuk e di, pa, po, ta është s'kisha mujtë me... Jo, po ta kalëzoj, nëse pa e po, jo, po e kishe ma. Mira dhja qik, ësht gru e mirë, vëllë hajë gëshka për tëmë. Pi ljubë që te për në ljubë që të pështëm, e dihin miradia që vesh tërshia që shi bënë, si miradia kërkosh si bënë. Si grote aty në hershme që kanë qenë. O, vëllë hajë ndeshe, e këtë në herit, po miradia është e civilizume, nuk është me kulje ma, i ka hjekë, ta shërë miradia me kostime. Nuk e di, kisha mendu. Kishe mendu? Kisha mendu. A kishe dash mu martu me tradita? Me tradita, po, pa tjetër që më bëllqenjë traditat e martu. Qysh me ka me kane me kse, a? Krejt, gjitha. Edhe ti me vënu kane? Ja, pa ta jo. Kërë të dresë që të hakë sa mirë kishe kajt? Po të ngucë pak. Korab, ti pingucë pak njerëzit, por atër shi po të ngucë edhe pak. Sepse, edhe ti jeni farë loj aktori. Mundohem të jemi mirë me të gjithë, edhe normal që du të me qenë prezent në emision edhe me qenë sa ma i mirë para audiencës. Po ti kjo që shfolion, e s'tam audiencë, a duhet që shke që keme thonë se s'pi... Audiencëa e madhe, që nga shikon dhe nga ndje ku dëmë. A duhet që shke që... Audiencëa. A duhet që shke që... A duhet që shke që... është problema, për me artikulu. Me shka ma likiti tu? Me diktu. Me diklu. A, diklu në nërësjet në sa du? Êshtë punë mirë, e vërtet. Ti folë shumë mirë. Parendere. Edhe, seriosisht, e ki një farë qëprehurit, e ki te për shumë theksum, e ki, mos ke studiu gjuhë Shqipe?
e kam studiu komunikimin me sef gazetarin. Ah, okay. Por edhe me mësi e ke studiu ato e di që e din mësi. Po kemi me komunikim mësi e di që e din se mos me dit vallahi. Unë spodi me fol gjuhën shqipe mirë, sepse po t'janismi me fol lëndën kulturë gjuhësore, edhe aty kemi mësuar tashmë se si shkon artikulimi, fjalëve të gjitha. Kur jena të kjo gjuha shqipe, të kjo komunikimi, këto gjana, sepse e ndërprita përçka këtëve njerës dhe banal që i folin gjatë rrugës, po këra atë ndodhë më të pa njerës në rrugë, më të nalë, qoftë foto, qoftë këtëlloj, edhe që shë reagon? Po, më ndodhë zakonisht kur dalë kushtrem, të takoj shumë njerës, shumë e që të cilët nashojnë emision, edhe takojnë me ta, sidoqoftë edhe këta të diasporës, mërgjimtar të shumë që vinë, sidomos për pushime verore, është knaci kur i takoj direkt, edhe më respektojnë, edhe unë i respektojnë një kosisht. Do me thonë, po dhurata sot vinë, thonë, satë? Dhurata nuk më ka ndodhë shumë, që unë i përgjumë me thonë diqka për Kosovajnëvën, e ko marrë që telefon, këtë telefon? E ko marrë po, e ko marrë dhuratë për një djali, e cëli është kushtrimi, është i Podujevës, jeton Gjermani, edhe kur gjë, e kom di, pishok i vetë, më ka tregu ma shumë për, sa i veç më ka dhonë dhuratë dhe ka hecë, unë nuk e kom dita s'pi kuna e ko marrë, shok i vetë kartënese, ka thonë atë banë telefoni, edhe unë kom tonë kupe din ti, më ka thonë jo shok jem të ka ble, edhe do me thonë është konë diçka shumë e veçantë për mu, edhe pse s'ku mujtë me faleminderu publikisht, e këtu i thamë kushtrimit faleminderit për dhuratën, unë e po baj foto tashe dhe shumë atë mira, do me thonë... Për të që nga djali kujdeshëm, i lumë për këtë dhuratën. Do me thonë, po ti për momentin, më shumë i jep dhurata apo me? Më shumë për mendoj marë dhurata, ndo njëherë, për edhe japë. Edhe japë. Korab, po punat e televizioni, që shka shkanë? Punat e televizioni, mirë, nuk është keqë, po mundu... Te punan edhe ditën ditë qka tjetër? Tash më ditën nuk jam duke punuar, për momentin okay. Jam vetëm në televizion. Okay. Me emision po punat, që shka shkon të televizion? Punat e televizioni është duke shkuar mirë, si zërë tjetër, mundohemi të kemi tema të ndryshme aktualitet, politik që ndërlidhe tash më me situatën e fundit në vend, por edhe njerëzit ka dëshirë. Me politik, më shumë. Okay. Unë s'kisha shumë me politik asë në vendimin. Nuk përqen shumë politika. Jo, absolutë, s'di me politik, s'di sen. Tema më serioze, tash më që duhet të diskutojmë. Edhe kidi, apo zonin e zonit e kita manja për çështje politike. Ju sukuron, zëvron nga ha, edhe ti je shumë mirë, zër. Je gjithmonë i dashur. Faleminderit shumë korab. Ishte knasti që ishe pjesë jona, apo çka do më na thon për fund ose mesazhet për fund për gjithë tritë edhe trejat. Mesazhim për të gjithë të rinjët dhe të rejat që ta duan vendin e tyre të mos e lëshojnë Kosovën, të rinë këtu, besojmë dhe shpresojmë që do të zhvillohet Kosova jonë, edhe sa më shumë shpresë dhe motivim për jetën. Jo shpresa ka dek, valla korab. Me pas sa më shumë shpresë. Shpresa ka dek që një javë det. Çaja shpresa fundit ta kishti. Tash më besojmë që do të bëhet diçka mirë kushtrem. Ah, që bëhet mirë. Po, ama për shpresë, ma shpresa e kish dik, Allahin xhenet se shpresa shkoj. Tash më njerëz nuk po presin, po kanë dëshirë më njerë me arrit sukses. E ju të dashur mirë që mos ta ndroni, sepse gjonat e mira i sjellim veç na. Jena Kosova Info dhe ju ofrojmë shumë pozitivitet, shumë mbi të gjitha dashuri, miqësi, bardhësi dhe më shumë paçi, ngrohtësi në familjet e juaja dhe çndroni me neve sepse jeni më të mirat.